Nëse më dëgjoni? Po të dëgjoj shumë mirë. Më në fund. Më në fund u lidhem në këtë komunikim të drejtë për drejtë zonja Kryemadhi sepse siç duket patëm vështirësi në komunikim. Prej sa kohësh keni mbritur në ambientet e teatrit kombëtar, a do ta gdhini mbrëmjen sot dhe do të jeni nesër deri në mëngjes aty? Pas një dite shumë të gjatë prononcimesh, takimesh e të tjera, në orën 9 të darkës u luta në katedralen katolike dhe më pas u afrova në sheshin teatrit kombëtar për të zhvilluar dëzhurnin tim që kam nga ora 9 të darkës deri në orën 9 të mëngjesit. Pra deri nesër në orën 9 të mëngjesit ju jeni aty dëzhuri i radhës siç ua përcaktoi ose siç e keni përcaktuar si opozit. Zonja Kryemadhi, pyetja ime është drejt për drejt. Pse jo, duhet nuk e kemi përcaktuar si opozit, është na e ka përcaktuar Alianca për mbrojtjen e teatrit ditët nga grupet apo shoqatat që do të jenë pjesë së kësaj. Okay, ishte një lajm ekstra shtesë në lidhje me agendën që ka vendosur Alianca në bashkëpunim dhe me politikën dhe me opozitën në këtë rast. Zoja Kryemadhi, atëherë pyetja ime është drejt për drejt. Në bashkëpunim me gjithë shqiptarët, vetëm Partia Socialiste nuk është pjesë këtu. Dakord, shqiptarët po vetëm grupi rilindjes. Pikërisht për shqiptarët do ju pyesja, zonja Kryemadhi, pse i keni vënë në dispozicion të gjitha energjitë e opozitës në mbështetje të teatrit kombëtar në kohën kur pandemia e COVID-19 ka lënë pasoja të thella në ekonominë e secilit prej nesh, pra secilit prej qytetarëve të këtij vendi nga Vermoshi në Konispol. Dhe një qytetar që është në Shkodër, në Vermosh apo në Sarand, asnjë energji totale. Andojena mos u entuziasmo, sepse energjia opozitës nuk është kaq, energjia opozitës janë të gjitha ato protestat madhështore me mbi 30-40 mijë apo dhe 100 mijë qytetarë që kanë protestuar, nuk janë gjithë energjitë opozitës, janë thjesht prezenca e liderve politik të partisë, LSI-s, Partisë Demokratike apo partive të tjera të opozitës, të shoqatave, të lëvizjeve politike, të grupeve të ndryshme, të cilët kanë ardhur dhe janë bashkuar nismës këtij grupi artistësh edhe intelektualësh në mbrojtje të pronës publike që është teatri kombëtar. Dhe ajo që është akoma dhe më e rëndësishme për ta kuptuar, fuqia e opozitës nuk ka të bëjë me një lëvizje qytetare. Opozita, fuqinë e saj e ka në lëvizjet e saj politike që kanë të bëjnë me zgjedhjet e lira të ndershme, me garantimin e kushtetutës.